Mimoza Paja është viktime pa fajshme e luftës së pashtershme të grupeve kriminale për të eliminuar kundërshtarët. Moza, si që të gjithë të rrisnin, u vra gabimisht nga breshëria e plumbave që krimi lëshoi pa mëshirë dhe pa menduar se kuj doja merrnin jetën. Faji i saj vetëm ishte që kishte zgjedhur të punonte për të mbajtur familjen, por pa e ditur në një lokal që rezultoi të ishte në pronësi të një personi me precedent të shumt kriminal siç është Fation Murati, pjesë e grupit të rival të Ervis Martinajt. Për një grua me një jetë të vështirë si ajo që ka kaluar Mimoza, këta emra nuk i përkasin në realitetit të saj. Për Mozën, e rëndësishme ishte të kujdesej për mbesën e saj 10-vjeçare, të cilën e kishte me vete në punë edhe kur duart e krimit lëshuan mbreshërinë e Kalashnikovit drejt lokalit ku ajo punonte prej pak kohësh dhe e lan të plagosur lehtë të voglën e saj. Në erdha ajo goca, sa ajo vajza 10 vjeqe, ishe të qamet ma dhe shkajta, o, te da barda dha, më kanë vrafa mu. Në jena është friksu me i zemër, sa që kena frik tjetujmë ke shpia, ke frik tjetush në pun tane, ke frik punosh, ke frik me nejtë nëmë tua, boj jetë frikshme zemër ime. Moza kishte bërë gjithçka për t'i mundësuar një jetë më të mirë mbesës, fëmijës së vajzës së saj të divorcuar, në përpjekje që 10 vjeçarja të mos ndjente mungesën e prindërve njëjtë si ajo në fëmijëri. Në moshën 5 vjeçare, Moza, dy motrat dhe vëllai mbetën jetim. Moza solli në jetë tre vajza, tashmë të martuara dhe një djalë beqar, dhe si një grua e fortë dhe besnike, i kishte qëndruar në krah bashortit të saj të sëmur, që edhe pse e divorcuar me të. E mori në banesë dhe u kujdes për baban e fëmijëve deri në frymën e tij të fundit 2 vite më parë. Tronditja që ende nuk e kishte kaluar e përshkruajnë fëmijët humbjen që Mimoza pësoi edhe me ndarjen nga jeta të vëllait të saj të vetëm. Edhe pse 58 vjeç, Mimoza Paja e gjente forcën për të punuar pa menduar orarin vetëm për të siguruar bukën e gojës për mbesën e vogël. Për atë vajzë shkreta çfarë nuk bënte, tregojnë fëmijët. A gjunaç më ka ardhur sa? Ishte grua shumë e mirë, punon të e shkrita se rinte me qira për në co bukën. Mimoza kishte 10 vite që jetonte me qira në një banesë ngjitur me lokalin ku krimi i mori gabimisht jetën. Aty Moza jetonte me djalin e saj beqar dhe aktualisht të pa punë dhe mbesën. Vajza e Mozës ishte e divorcuar vite më parë dhe me nisjen e një jete të re në Kosovë, të voglën ja lanë në kujdesari gjyshes. Moza bënte edhe kamarjeren edhe banakjeren, 16 orë në këmbë, për të siguruar mbijetesën, që me gjithë përpjekjet e pashtershme të saj, nuk mund t'ja dilte e vetme. Sipas fëmijëve, kishte mbetur pa paguar 6 muajt e qeras. Për të gjithë, Moza ishte një grua e respektueshme, e donin dhe e vlerësonin sakrificën e saj si gjyshe, ndoshta duke shkelur edhe mbi veten për mirëqenien e mbesës. Shpesh, i është dashur të mbledhet dhe kanaçe për bukën e gojës.